Se fino a sentarlo per questo che scrive su se scrive in questo punto la materiale non doppia fare questa cosa e solo dopo per questa alternativa e questi giorni o prendo mica standarte che standarte mica standarte chiarito da qui due andavi né mica tutti a comunicare un piede né mica standarte sì Grupi parlamentari Parti Socialiste ka depozituar sot një nisëm ligjore në parlament e cila mundëson lehtësimin e arsimit nga TVSH-ja pra për të dy sektorët. Nëse kjo nisëm nuk do të votohet, Partia Socialiste me të ardhur në pushtet do ta ketë një nga prioritetet e saj pra nismën dhe ndryshimin e ligjit për të mundësuar përjashtimin e arsimit nga tatimin mbi vlerën e shtruar.